shtuarit plus 70 vjeç dhe gjithashtu edhe forcat efektive, ka përfunduar vaksinimi i arsimtarve edhe në sistemin publik dhe në ato jo publik, gjithashtu edhe dozat e dyta për mjekët, infermierët, pra kemi përfunduar si proces. Në tërsi, në gjithë Shqipëri, jemi në një nivel për 192.000 vaksinimesh deri dje, sot do të arrim në 200.000 vaksinime dhe kështu do të vijojmë të kemi pra një intensitet të lartë të vaksinimit.